Për shkak se sot është dita 24 muaji, është ditë e aksionit nivel Kosovës. Më të këti aksioni ka qenë të pastrojmë Kosovën. Ne sot për t'ju përgjigjë këti aksioni e kemi bënë një lloj fontane që kemi mbjellur afër 450 lule. Për shkak se fshati jo numëron 1290 banor, e faktikisht 450 grupeçor janë jashtë. Në matë shumë të e kemi bënë ka një lule për ata që vinë korrek që në shenjë të respektit të presim si gurbeqar. Njerët falenderoj edhe në nënkryetarin e komunës Hasan Alin me grupën e ti të cilët e kanë bënë një vizitë sëtë në fshatin tonë. Edhe për momentin ja ka lejë fjallë. Falenderit kryetari këshillit fshatit dhe përshëndetje për gjithë qytetarë të Ramionit, ju fëmijë të dashur të cilët keni kontribuar sot në ditën të aksionit, ditën ta pastrojmë Kosovën, me të vërtetë këtë mrekulli të cilën po e shoh në Ramion, e cila pas ka edhe simbolikën e vetë të cilën më tha dhe kryetari i fshatit, me të vërtetë duhet të shërbejë si model edhe lokaliteteve tjera për këtë punë të mrekullueshme të cilët e keni bërë. Në vazhdim e shumë aksioneve ju pasi qenë ajo që pasi bën mrekullin më të mirë. Uroj edhe punë tjera të cilët po vazhdojmë për çdo ditë në komunën e Vitis dhe uroj që Ramioni të jetë model edhe për lokalitete tjera me kësi lloj paqe dhe kësi bukurie të cilët i ka sjell lokalitetet dhe fëmijët e tyre. Urime dhe paqe, shëndet të mirë.